Papa Francesku bëri thirrje të dielën për t'i dhënë fund luftës së Izraelit në Gaza, antishenjtë theksoi pasojat e konfliktit e fëmijët dhe kërkoi lirimin e të gjithë pengjeve të marra në sulmin e Hamasit më 7 tetor. A mendoni vërtet se mund të ndërtoni një botë më të mirë në këtë mënyrë? A mendoni vërtet se do të arrini paqen? Mjaft ju lutem. Le të themi të gjithë mjaft, ndaloni. U shpreh Papa para mira të pranishmëve që ndoqën meshën në sheshin e Shën Pietrit në Vatikan, duke shtuar se çarmatimi është një detyrim moral. Fjalimi i atit të shenjtë vjen ndërsa Egjipti pret të dërguarit e Izraelit dhe Hamasit për të biseduar rreth një marrëveshje armpushimi, ndërsa të dërguarit nga SBA, Katari dhe Hamasi ndodhen në Kairo. Raportohet se Izraeli po kërkon siguri për fatin e pengjeve përpara se të bëhet pjesë e bisedimeve. BBC ka cituar mediat izraelite që thonë se Izraeli paralajmëroi se nuk do të marrë pjesë në takim, pasi Hamasi refuzon të thotë se cilët nga pengjet e tij janë ende gjallë. Të shtunën, një zyrtar i lartë amerikan tha se Izraeli e ka pranuar kornizën për një marrëveshje armpushimi 6 javore, ndërsa Hamasi raportohet të kthen se një pakt mund të arrihet brenda 24 deri në 48 orë të ardhshme, por varej nga Izraeli nëse do t'i pranonte kërkesat e tij. Sipas mediave në Egjipt, grupi militant palestinez kërkon tërheqjen ushtarake nga Gaza dhe shtimin e ndihmës humanitare. Shtetet e Bashkuara thonë se një ndalim 6 javori luftimeve do të cilte lirimin e më shumë pengjeve izraelit dhe të burgosurve palestinez. Të gjitha palët po përpiqen të bien dakord për një armpushim përpara nisjes së muajit të Ramazanit, më 10 mars.